Ka thënë Kurani, o ju njerëz, friksojnë të madhe të Zot, sepse dridhja pra katastrofës së përgjithshme është një lahtari i madh. Tërmeti i madh i kiametit universal. Ka ditë thot kur ndodh ajo kiameti, që shkatrohen qeqet dhe toka, vdesin njerëzit, xhindët dhe engjëjt. Dhe çdo krijesë e dini i madh i Zot. Ka thënë friksoni asaj dite, sepse katastrofa dhe tërmeti i asaj atij çasti është një lahtari e madhe. Çdo nën që e ka afër fëmin dhe po jep qumshin e saj, do ta harroj atë, dhe çdo shtatzën do ta hedhë para kohë barrën e vet. Do t'i shohësh në atë çast në tërmetin e madh të kiametit njerëzit të dheur, por nuk janë dheur, por dënimi i Zotit po vjen ashpër. Është interesante që tërmeti ka lidhje me pikat qendrore të arsyetimit dhe të sqarimit islam. Një njeri thotë është duke ngrënë ushqimin e çon deri afër gojës tij, nuk e han atë. Dhe një njeri është nisur për treg për të blerë një rrobë, nuk kthehet më në shtëpinë e tij. Kjo është çasti kur ndodh kiameti që ne po flasim. Dhe çdo nën që e ka duke i dhënë qumshin e saj fëmisë dhe harron, nuk ja jep më. Dhe çdo femër që është shtatzon e hedh para nga frika e madhe barrën e vet. I shikon njerëzit thotë si dheur, nuk janë dheur, por dënimi i madh i Zotit është një lahtari e madhe për ato që përjetojnë kiametin nga çast, kiametin universal po flasim. Para kësaj besimtarëve dhe besimtarëve, muslimanë dhe muslimanë, i madh i Zotit ja ka marrë shpirtin mos ta përjetojnë. Njerëzit më të këqij të historisë botërore e përjetojnë kiametin. Ajo vjen me një krisëm të madhe dhe tërmetin në frontindje dhe e çan qiellin ajo krisëm dhe tërmeti nuk e stabilizon më tokë. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الارض الا من شاء الله. Dhe i fryhet suri dhe shkatrohet dhe vdes çdo gjë që në qiell dhe në tokë dhe bëhet pluhur çdo gjë. Dhe kur dielli të jetë palosur, dhe kur yjet të kenë rënë, dhe kur detet të jenë trazuar, dhe kur malet dhe kokrat të jenë bërë pluhur, dhe kur egërsira të afrohen dhe shpirtrat të tubohen, dhe kur qielli të jetë çarë dhe xheneti të jetë hapur dhe zjarri të jetë afruar, mendon njeriu çfarë ka punuar. Kurani e thotë këtë. Dhe i madhi Zot e vdes çdo gjë nga krijesat. Njerëzit, gjindët që janë në të kohë, edhe engjëjt. Engjëjt kanë shpresuar që kiameti nuk i ka ato. Kullu man alejha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Çdo gjë që është në tokë do ta shkatrojnë kiamet. Dhe mbetet vetëm Zoti i lartë madhëruar. Engjëjt thanë, Zoti tha, në tokë ne duket se shpëtu. Kur tha dhe kur dielli të jetë palosur dhe kur yjet të kenë rënë, dhe kur detet të jenë përflagur, dhe kur varret të jenë qarë, dhe kur kafshët të jenë afruar, dhe kur shpirtrat të jenë tubuar, dhe kur xheneti të jetë afruar, dhe kur zjarri të jetë ndezur, dhe kur qielli të jetë flakruar. Thamë, duket se kiameti afrohet dhe përdesi që ka universal. Derisa Allahu mandoshe thamë Kur'an, kullu shay'in halikun illa wajhu. Thamë, çdo gjë do ta shkatrojnë kiamet, vetëm unë do mbes. Thanë engjëjt dhe ne do vdesim. Dhe dridhja e madhe nuk është i tërmeti që përjetojmë ne. Ai s'ka të ndalur, no. Ai e shkatron dhe e bën pluhur çdo gjë. Edhe mbetet Allahu mandushëm i qofshim aty fal, Xhebrail Emini, edhe engjëlli i vdekjes, që i ka marrë shpirtrat gjithë krijesat. E thret i madhi Zot Xhebraili i thot, më thuaj Xhebrail, kush mbeti më? Tha i madhi Zot ti që s'vdes kur, engjëlli që merr shpirtrat dhe unë. Tha ti duhet vdesësh tashmë, edhe ti. Pjesa më e madhe pothuajse Allahu gjithë më shah. Dhe engjëlli i vdekjes ja merr shpirtin Xhebrail Eminit, besnikut të madh, kryengjëllit, të fuqishëm, të fortë. E thret engjëllin e vdekjes në praninë audiencën e tij të madhe hyjnore, tha, kush mbeti më? Tha asnjë i madhi sot çdo gjë pluhur është. Tha ti që s'vdes kur dhe unë i dopti nga krijesat e tuaja. Tha merrja shpirtin vetes. Dhe engjëlli i vdekjes ja merr shpirtin vetes dhe thotë, ta kisha ditë që është kaqëran, do t'ja merrshë besimtarëve dhe besimtarëve më lehtë. Pasi ai vdes, i madhi Zot është me Kur'an, thotë limanil mulkul yawm. Tha kur ti takon shëndimi suprem sot? S'ka përgjigje çdo gjë hesht. Herën e dytë limanil mulkul yawm, shëndimi sot kujt i takon? S'ka përgjigje. Thot kujt i takon shëndimi sot? Ejnel muluk wa abnaul muluk. Tha ku janë mbretërit dhe bijtë e tyre? Ejnel gjebabira wa abnaul gjebabira. Tha ku janë diktatorët dhe bijtë e tyre? Ku janë shtetet dhe fuqitë e tyre? Ku janë prisit dhe bijtë e tyre? Asnjë s'përgjigje. Thot ku janë malet, ku janë kodrat, ku janë yjet, ku është qielli?
ku është deti, ku është toka, ku janë njerëzit, ku janë gjindet, ku janë engjit, ku janë mëkatet, ku janë zullumet, ku janë padrejtësit, kush mund përgjigje? Limenil mulkul jo, kujt i takon sundimi suprem, cilin besojmë ne që kemi arë në xhami? Ti adhuron nga i Zot nga njerëzit, apo adhuron sundjusin e ma suprem? Jo, unë adhuroj sundjusin e qeve tokës, halal të qofë. Të jenë rrugën e drejtë. Adhuron atë që s'vdes kur, se adhurimi njerëzve janë njerëz vdekshëm si puna jote. I takon Zotit gjithësisë, një që mbizotron gjithçka, lumë për atë që e beson te Zoti dhe eci rrugën e tij derisa të vdes. Është e pandashme tërmeti i pandalshëm. Pasi i sheshon i madhi Zoti i jep urdhër Israfilit për të frysurit. Prap kur fryhet suri për të ringjallë njerëzimi, ka thonë idha zulziletil ardu zilzalaha, kur të dridhet toka mos maj stabilitet për asnjë çast. Wa akhrajatil ardu athqalaha, dhe i nxjerr toka ato që kishin vdekur. Wa qala al insanu ma laha, do thotë besimtari ç'ndodhi për atashme. Ja u me idhin të hadithu e khbara në ditë toka i shpalos regjistrimet dhe incizimet e veta se Zoti e ka frymzuar atë. Edhe ringjallja bëhet nëpërmjet një tërmeti të madh. Njerëzve nuk i stabilizohet qëndrimin të kaq bukur, kaq këndshëm, kaq mirë, sa ne jetojmë këtë tokë të qetë. Dhe me shpirt e them që tërmeti është një sinjal për mira e mira net. Për mira e mira ditë që jetum qeta dhe s'thamë falinderit Zot që ma mundsove këtë. Tërmeti është një çast, si puna e smundjes në disa çaste të kuptosh vlerën e shëndetit, si puna e natës kuptosh vlerën e ditës. Dhe kur ai godet me dridhjet një pas njëshme, po falinderit i madhi Zot për 15 sekonda, të tregon ty që u tregove i padrejtë, ndoshta s'theja si e falinderit se nuk beson, apo ishe besimtar dhe harrove të thush çdo ditë falinderit Zot për jetën që më dhe stabilitetin e tokës që krijove. Edhe e treta dhe e fundit, dhe kur vjen i madhi Zoti qofshin fal atij për të gjykuar njerëzit, toka nuk mbahet më, fillon dridhet. Thot Zoti Kur'an sura Fajr, kella idha dukkatil ardu dakkan dakka wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Tha dhe kur fillon toka të dridhet me dridhjet një pas njëshme, s'ka të stabilizuar. Nuk ka sekonda që ndalon më. Ajo fillon i frikson njerëzit duke u dridh, wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Thot vetë vjen sunduesi madh suprem i universit për të gjykuar njerëzimin, atë që tha në vaz, që ai s'ia kalon drejtsinë absolute dhe gjykimin absolut vetë se qenies ti, ai i cili një gjë dhe nuk bën nga pema vetë me lejen e tij, ai nuk mund t'ia lejë drejtsinë absolute dhe gjykimin absolut vetë se qenies ti. Dhe ky është shasti që kur vjen i madhi Zot thot në sure tjetër, wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha, dhe ndriçohet toka me nurin dhe dritën e madh Zotit gjithësisë, dhe shpalosen librat e veprave të njerëzve, dhe vijnë profetët dhe dëshmitarët dhe gjykohet datit me drejtësi, dhe askujt nuk i bëhet pa drejtësi. Kur po zbret i madhi Zot thot, engjëjt me miliarda në skajet e qeve për nga respekti, njerëzit mbesin të hutuar dhe toka vazhdon dridhet dhe sunduesi suprem vjen për të gjykuar. Allahu Gjelle Shanu e Gjelle Gjelal, sunduesi suprem i këtij universi. Vajia yawma idhin bi jahannam. Në ditë shfaqet xhenemi kur vjen Zoti i gjithësisë thot, e njeriu pendohet shumë. Dhe thot isha përgatitur për të ditë që kam dalë